Vijon të rëndohet bilanci viktimave nga përmbytjet në Europën Perëndimore, ku numri ka shkuar në mbi 150, ndërsa qindra të tjerë rezultojnë të zhdukur. Deri më tani vetëm Gjermania ka raportuar 133 viktima, ndërsa në Belgjik janë shënuar rreth 20 viktima. Po ashtu, reshet të dendura shiu kanë përfshirë edhe Zvicrën, Luksemburgun dhe Holandën, ku kryeministri Mark Rutte ka shpallur gjendjen e katastrofës kombëtare. Sipas BBC-s, presidenti gjerman Frank Steinmeier tha se ishte tronditur nga shkalla shkatërimi të shkaktuar nga përmbytje. Vende të tëra janë dëmtuar nga katastrofa. Shumë njerëz kanë humbur atë që kishin ndërtuar gjithë jetën e tyre, ka thënë ai pas një vizite në një nga rajonet e prekura. Në Gjermani, puna e ekipeve të shpëtimit u pengua nga kushtet e vështira të motit ditën e djeshme, duke pezulluar punën për disa orë. Rrjetet telefonike janë prishur në rajonet e prekur dhe rrugët janë dëmtuar. Në Belgjik, ushtria ka shkuar në 10 provincat e vendit për të ndihmuar në shpëtimin dhe evakuimet, ndërsa kryeministri Alexander De Croo tha se këto përmbytje janë më katastrofike që ka parë vendi. Në Holandë, mijëra njerëz u larguan nga shtëpitë e tyre në provincën Limburg. Udhëhesit europian kanë fajsuar motin ekstrem në ndryshimin e klimës, ndërsa ekspertët thonë se bota tashmë është ngrohur me 1.2 gradë Celsius që nga epoka industriale.